Thirrja e 7 për aplikime e Lëviz Albania u shpall më 15 korrik 2020 dhe qëndroi hapur deri më 5 gusht. Përmes aplikimit online, 319 ide nga organizatat e shoqërisë civile, individ dhe grupime informale ju përgjigjen thirrjes së Lëviz Albania, aplikime që erdhën nga të 61 bashkitë e vendit. Pas vlerësimit të 319 ideve, 30 projekte kaluan në fazën finale të implementimit të projekteve konkrete. Duke synuar përmirësimin e situatës aktuale në disa sektorë të rëndësishëm të qeverisjes vendore, Lëviz Albania po mbështet 30 projekte që zbatohen nga 16 organizata të shoqërisë civile, 9 projekte që zbatohen nga individ dhe 5 projekte që zbatohen nga grupime informale. 27 nga 30 nismat e mbështetura në thirrjen 7 zbatohen në zona e komunitete jashtë Tiranës. Gratë dhe vajzat e mbështetura nga Lëviz Albania në 30 projektet fituese të thirrjes 7 zën 50% të totalit të nismave të financuara. Përmes zbatimit të 30 projekteve fituese të thirrjes 7, mbulohen 43 njësi të qeverisjes vendore. E thënë ndryshe, qytetarët e 43 bashkive do të njohin përmirësim të demokracisë vendore dhe qeverisjes lokale. Por cilat janë orientimet tematike të 30 projekteve fituese të thirrjes numër 7 të Lëviz Albania? 13 projekte u miratuan për përmirësimin e shërbimeve publike, infrastruktura, arti dhe kultura, përmirësimi i strukturave arsimore, menaxhimi i mbetjeve, përmirësimi tregjeve publike, ndriçim publik. 6 projekte po punojnë për të influencuar prioritete lokale në favor të komunitetit dhe grupeve vulnerabël: Rinia, Grat, Komuniteti Rom dhe Egjiptian, Mosha e Tretë. 11 projekte të mbështetura që targetojnë çështjet mjedisore, të cilat targetojnë lumenjt, liçenet, ndërtimin e hidrocentraleve dhe mbrojtjen mjedisore. Përmes 30 projekteve të thirrjes numër 7 që kanë nisur implementimin e nismave në terren, brenda 12 muajve të ardhshëm qytetarët do të përfitojnë shërbime më cilësore prej autoriteteve vendore, por edhe politika të orientuara në favorin e tyre përmes advokimit dhe lobimit të aktorëve të shoqërisë civile, individëve dhe grupimeve informale në drejtim të të zgjedhurve dhe institucioneve vendore. Lëviz Albania është një projekt i Agjencisë Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim (SDC) që zbatohet nga 3 organizata shqiptare, si Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqipërinë, Partnerët Shqipëri për Ndryshim dhe Zhvillim dhe Coplan, Instituti i Zhvillimit të Habitatit.